Hello, ¿qué más sabes? Ya todo el video no se me play. Uveji. Da, han de comentar o vaipar. Vamos a todo, a tem share si ni her. Ta sa haide po ta bai shatot. Kështu që falinderi vlavi që ka komentu i pat. Kur ti të borë më spash. E së të këtë më në ajgore po që të e po të uvejzin. Kështu që shpresoja që kam ju përqit që ke video. Bane like videon. Bane subscribe që anë e më bu pjesë më apsfamel edhe butonin e zides. Bane all me ju orë notification sërë kër postojna video. Edhe kër hym në live streama. Shënë videon, shënë vlogë. Ok, një vlog, shënë që vlog, si gjelë. Arzaj. Like edhe subscribe. Let's go. Main market. Kuku hupa. Market e ma. Në më përsa më të një shokë, ama e jam fejtë, si në gërinë telefon. Okej, shumë pasoja me të skena tjera, ta shumë i zesh këta ka është ka sfo. Bërë dhe vlog, kush po që arëmës për të të një me. U pas në arru që e gjëma, ma përsa më le. Do të shajtë të gutë, me shumë gjami. Ok, ma përsamu dhe rata e parë për ditinje. Kështu që e mëna e këm qëllë dhe e këm shpyr, e këm këshyr, kështu që ja e zdi a duket, po ok, kitë jas t'i gjotë shketë qëtu më shqenë në mëzi e dhe që që duket mas, mirë po shka ko diqka speciale. O është që ka gel. E bëjë zoom gjatë editimit. Edhe e shirë dhe me tonë krejtë që kjo si përfaqja e mavit. Që është tu, këtë kjo si përfaqja shko është? Gel. Gel. Si Qipri së lale, është me gel. Ikve? është me gel. Edhe o super jastik. Kështu që falënderit shumë, prindët mi dhe familjes tem. Është dhe bëskena tjera. Oke, ma pësëm dhe mora dhe shishën me uj. Jemi gati për live streami. Oke, ma pësëm dhe shishën duke të ati. Jem gati për me fillu video të me thonë. Premiere videos, mas videos këna me fillu me live streamin. Edhe uvejzë është gati për me prit me po spektakl. Ta shumë i se qka qysh tek. Edhe ma pësëm dhe këni po vetë se në video që uvejzë e ka një Sony. Ta shë ka bje dhe FIFA 23-in. Kështu që nëse do një video me FIFA 23, atëherë bani shumë like atë që kjo video. Nëse do një me lujt, nëse unë e më vejtë, së kujna me lujt. Se? Se e kina vesh një gjestik. Ja, një video, një. Unë e me lujt, kam vesh një kujna gjestik, njëmi sa për video. Nëse do një 1v1, nëse unë e më vejtë, ose me lujt një lujt karier, ashtu kështu jam një pro player. Kështu që let's go, vazhdoj. Kje që farë thamë në Sober të mënet. E pone e Sony që ka tolë që kjo? Jem live! Jem live, lo që kamona, jem live, edhe falimderit kejve për urimet, Allah ishë për blevët, edhe falimderit për supportin. Ashtë dhe më tutje! Upa! Kuku, minë me e tëtë. U dollë. Ok, më pësa më dhëtë më dhejnë me një vend. Kështu që shimi pas pas. Po i valdoj se kuqë ka të gjështë me shimi pas pas. E mora postën.
Give up some lick, call hot bat, my ball, flee. Let's go. We do all that back. Let's charge it up. Okay, mám tam len mať šum. Sáha, vedem, som ešte sáha, tam káľu v gíte. Ale to ma da pod pundímin. Že to sme bolo daňať dítar. Ede. Šám v to, odkúr je ktorým gát flíz. Okay, vážde, dám es kena tiera. Ede, potom čo mi tom kejde, na kejku butónin like, butónin subscribe. Ede, butónin zíde, sme bolo mojú notification. Ede. Pini súka sem zet. Hello, ok, mám samolé. Čekáčke, cyberke, če svoj video je, če ty vlogy. Ukolný vlog sa da pak interesant. Ku ikinenči ľudia mu tam čať týto čať dutre dve. Ele je, ele kto ikina bašk. Ralsku. O, upríš. Čo na bíl? Jaš ti ne je posledné. Ale kto ikina bašku vejzin, da mu tam tu ľuď sony. Ele, hamda, tu je prvnú video. Что я вам сам говорил, я не буду в Ютон. Чекашки, если прикрепите все видео, чекашки, если прикрепите все влоги. Шпрес, сочет, тюкет, перчу. Эле, не с данными людьми. One we one. Хамза vs. Увейс. Атхер, бани, шум лайк, атачки о видео. Эле, вен, дома там фифа, где нам люди, не в нё. Эле, кому кому фитусы, почитай, по я показал, что у не амфитусы. Не в нё, у не амфитусы. Че добро? На чейден влог. Эсен влог. Че добро? Pandora që një që video në dhe në fund, mas haram në me bu, like, share, subscribe, edhe shimin e video në tjetër. Peace out!